Brenda pak ditë vera Kipsuli kanë nxjerrë me një dorë afro 1.5 miliard lekë nga taksat e qytetarëve. Këto para kanë shkuar për ndërtimin e rrugëve të Kamzës. Po sa mirë do të ishte nëse vërtet këto investime do të bëheshin për të përmirësuar jetën e banorëve të zonës. Rakipsuli nuk ka ndërmend të shërbejë qytetarëve por oligarkëve. Kështu ka ndodhur në dy tenderat e fundit, mjaft të dyshim të cilat Suli ka ofruar. Afro 630 milion lekë të vjetra pa të vështirë ka dhënë kryebashkiaku i Kamzës Lush Osmanit, pronari të kompanisë Shpresa.al. Ky i fundit u shpall në kërkim në vitin 2019 për tjetërsinë të 68.000 metrave katror tokë shtetërore, pranë kepit të Rodonit. Aktualisht biznesmeni është nën hetim, mirë po kjo gjë nuk e ka penguar Lush Osmanin që të fitoj para nga bashkia e Kamzës. Kompania Shpresa.al u shpall fituese mes 23 kompanive që garuan për rikonstruksionin dhe ndërtimin e disa rrugëve. Të gjithë operatorët e tjerë u skualifikuan nga gara, duke bërë që fitues ishte Lush Osmani. Nuk e dim nëse SPAK-i duhen më shumë prova dhe fakte për të thirrur Rakipsulin e për t'i hedhur prangat mbi duar. Sikur të mos mjaftonte me kaq, kryebashkiaku i Kamzës SPAK ditë më parë si t'i mbushte xhepat Lush Osmanit, bëri të njëjtën gjë me Ramazan Kalian. Kompania e tij liçeni 7SHA ka përfituar 520 milion lekë të vjetra pa TVSH për ndërtimin e rrugëve 28 nëntori plus 1 maj. Nga 12 kompani që garuan për këtë tender, të gjithë të tjerat u skualifikuan duke bërë që Ramazan Kaliaj të fitonte i qetë miliona lekë. Një tjetër tender i dyshint i cili mendohet se ka qenë i paracaktuar për kompaninë që do të shpallë fituese. Duket se edhe Rakipsuli është shpallur monument, i cili ruhet nga shteti. Ndryshe nuk ka se si të shpjegohet fakti që kryebashkiaku i Kamzës, i një bashkie plot me hallë e njerëz të varfër, të vjedh kaq shumë, kaq hapur dhe të mos i hyjë gjem në këmbë. Drejtësia e re duhet të shpluros dosjet e vjetra të cilat po zënë myk në sirtarët e SPAK për të çuar pas hekurave çdo zyrtar të korruptuar.